Mirë se vini në parashikimin e javës shenje akrepit. Like, follow, share, t'ju kujtoj dhe nisim me parashikimet e javës për ju. Nisim. Atere, keni nevoj për qetësime, sa po shikoj unë këtu. Shiko, keni nevoj për qetësi, po kam përshtypjen se ju doni qetësin dhe statuash doni të mblidheni aty në cep të shtëpisë tuaj, të qetësojeni paksa, të meni pak veten, të reflektoni mbi ato çka keni, duke sikur biseda familjare janë goxha të theksuara brenda kësaj kohe, miq të cilët vinë dhe i prisni në banesën tuaj, edhe kjo gjë domethën vjetre sot dita, dhe do doni të rini në shtëpi, por më duket se më tepër do qëndroni jashtë shtëpisë sot, me sa duket u keni goxha oferta ose kërkesa ose propozime ose nuk e di se çfarë për të dalë. Tani e keni ju në dorë o të dilni ose thjesht të qëndroni brenda të qetësoheni, të mblidhni veten dhe të relaksoheni në vija të përgjithshme. Sidoqoftë është ditë sot ku mund të prisni tash vizita ose do të keni vërtet biseda të rëndësishme familjare, që me sa duket këtu përcaktohet ose zgjidhet një çështje goxha e rëndësishme që duhet zgjidhur prej kohësh, ose miq të rëndësishëm mund të prisni në banesën tuaj, të cilët vërtet ju japin zgjidhje problemeve që keni pas deri më sot. Okej? Kjo është ideja e ditës së sotme. Për sa i përket ditës së nesërme, ditën e nesërme tani duket se shumë punë dhe shumë lodhje, do me thënë duket se jeni akoma në përpjekje për të realizuar një objektiv tuaj, nëse duket sikur do jepet ajo përshtypja se po luftoni kot për të arritur diçka që me sa duket sa më shumë ju përpiqeni, aq më pak ajo realizohet. Do me thënë duket se hasni pak në pengesa nesër, përsa i përket realizimit të gjërave që kërkoni të realizoni. Duket se puna ju lodh, përgjegjësit ju lodhin, stresi është pjesë e jetës tuaj, megjithatë duhet ju them se edhe shoqëria ka për të qenë pjesë e ndihmës dhe pjesë e realizimit të qëllimeve tuaj, ose dua bëj çik punën më të lehtë. Por nuk përjashtojnë edhe rastet kur ju shumë mund të keni përplasje në ambientin e punës, ose mund të keni, për shumë që ose punoni në grup, në skuadër, mund të mos puqen mirë mendimet tuaja dhe të hasni çik në ose në blokesa, pengesa, ose të thuash komunikimit të mos jetë edhe aq produktiv, puna ju aq produktive. Dhe buni gati sepse brenda këtij muaji, me muajin që vjen, shumë persona nga shoqëria juaj, pra me shumë miq, me shumë shok, do të largoheni përfundimisht, do dalin përfundimisht nga jeta juaj. Dhe do zvoncojnë nga persona të tjerë që kanë më shumë për t'ju dhënë dhe më shumë për t'ju ofruar. Pra, lodhshme është dita e nesërme me punë, me përgjegjësi, me gjëra që duhen përfunduar, duhen mbyllur, puna në grup dhe në skuadër duket se nuk ecën dhe aq mirë, bisedat nuk janë edhe aq produktive, e kështu me radhë. Përse i përket ditës së mërkurë tani, ditën e mërkurë një lajm është shumë i rëndësishëm për ju, është një lajm, është një informacion, është një kërkesë, është një ofertë, një çfarëdo lloji që qoftë, është në favorin tuaj, mundon ta shfrytëzoni në maksimum, ama nëse ju duhet të firmosni diçka, do e lexoni shumë mirë përpara se të hidhni firmën tuaj. Sigurohuni që ju leverdis 100% përpara se të hidhni çfarëdo lloj hapi. Për ju që prisni një ofertë pune, për ju që dëgjoni diçka, një informacion që ju vjen në lidhje me një çështje të rëndësishme për ju, mundon të përfitoni sa më shumë të jetë e mundur. A vjen re edhe mesazhe, o mesazhe jo tamam rikthime, po mesazhe nga persona të së kaluarës tuaj. Keni pikërisht ditën e mërkurë këto mundësi që do ndodhin këto gjëra. Përse i përket ditës së enjte, ditën e enjte me sa duket mos u dorëzoni tani, jeni në prag, do të thotë ta themi, ju ka mbetur edhe një hap para se të realizohet ajo gjë që prisni të realizohet. Do të thonë, nëse do dorëhiqeni tani, është të keni hequr dorë direkt në momentin që diçka ishte duke u realizuar. Unë do thosha prisni, mos ishni dorë ditën e njëjtë, edhe pak ju ka mbetur, si ta thuash, është ai bishti i cili gjithmonë na ngjet në fyt, po që është bishti, okay? Kështu që bëni durim ditën e njëjtë dhe mos ishni dorë nga ëndra tuaja apo nga diçka e rëndësishme që po prisni të realizohet, sepse jeni pikërisht në prag të realizimit të kësaj gjëje. Mjafton të besoni vërtet edhe ajo gjë zëre është realizuar. Dhe për sa i përket ditës së premte, ja ku jeni. Akoma jeni duke pritur peshkun e madh, do të thënë është linja ditës së enjte. Jeni në pritje, sigurisht që kjo gjë vjen, e keni të mundur për ta bërë këtë gjë, por unë do thosha,
Përse nëse do keni mundësin për të kapur një peshk edhe më të madh akoma, të mos e shfrytëzoni. Do me thënë, do ju thosha kaq, mundoni të jeni vigjilent, mundoni të prisni momentin tuaj, ajo gjë që ju kërkoni të realizohet, realizohet, por në qoftë të se, ditën e premte, ju jepet mundësia të kapi një peshk, ose një mundën peshk, unë e them peshk, po më tjetë një mundësi, një ofertë, një propozim, edhe më i rëndësishëm se e që po prisni, atere zjedhni çfarë, propozimin e ri që do ju bëhet ose këtë ofertë re që do ju bëhet. Në rregull? Mbajni më këtë gjë. Përsa i përket ditës së tani, ditës së shtunë, jeni akoma në fazë transformimi, e kuptoni që jeta e kështu e ka me cikle, njëri hapet, njëri mbyllet, tjetri hapet. Shumë do jeni duke e menduar këtë gjë ditën e shtunë, pra shikoni që deri më tani sa gjëra ka ndryshuar në jetën tuaj, sa keni ndryshuar ju në varësi të këtyre situatave që kanë ndodhur deri më sot dhe sa keni për të ndryshuar akoma. Do me thënë, jeni akoma në fazë, por që të paktën është një moment reflektimi këtë ditës së shtunë, ku deri të paktën më tani reflektoni mbi ato gjëra që kanë ndryshuar dhe që ju kanë ndryshuar në domethënë brenda rjetës së kohës. Okej, okay? Jeni akoma duke sa thuash e përmbushur këtë lloj transformimi, akoma nuk është fundi, po sidoqoftë jetë është akoma brenda procesit. Domethënë akoma ndryshojnë gjëra në jetën tuaj dhe këtë gjë e kuptoni ditën e shtunë ose të paktën po e rindjeni ditën e shtunë. Përsa i përket ditës së diel, këtu më në fund jeni unison me veten tuaj, jeni unison me kërkesat tuaja, jeni unison me dëshirat tuaja, më thonë duket se arrini një farë ekuilibri me veten, me ambientin që ju rrethon, me personat që ju rrethojnë, dhe është ai momenti ku në qoftë se deri më sot për shembull nuk keni pasur mundësinë të keni jetën tuaj persona që vërtet ju vlerësojnë për ato çka jeni, atëherë me sa duket kjo gjë arrihet tani, do të thonë ditën e diel e kuptoni dhe në varësi të këtyre transformimeve dhe ndryshimeve për të cilat ju fola gjatë ditës së shtunë, duket se ditën e diel më në fund ju jepet mundësia të kuptoni se po ka dhe nga ta persona që vërtet mund të transformojnë për mirë, mund të vinë jetën tuaj dhe vjen për të qëndruar, dhe si qëllim kanë t'ju ekuilibrojnë. Por, pavarësisht këtyre gjërave, e shikoj që dhe vetë jeni duke gjetur ekuilibrin brenda vetes tuaj më në fund. Okej? Kjo është ideja. Jeni far transi, transi atë gjë ka, por që brenda këti transformimi, duket se arrijet edhe ekuilibri. Rregull. Shumë mirë. Ajo letër nuk vlen vetëm për gjendje shpirtërore, emotive, me radhë, vlen për çfarëdo gjë edhe për marrëdhëniet, sikur se tash në çift, edhe për financat, edhe për çfarëdo gjë tjetër që kërkon të ketë ekuilibër. Arrijet.